ardhja në jetë e Isës sa i gëzon prinderit, Nasufin dhe Resmien, dhe motrat, Blertën, Blerinën, Besianën dhe Resmien, po aq edhe u solli dëmshuri. Ai për shkak të infeksionit në sy, humb gjën më të shtrenjtë, dritën e syrit. Isa 4 muajsh nuk shikon as pak. Prinderit me lot në sy rofejn hallin që u ka rënë në kokë. Ata janë të detyruar që djalin ta operojnë, për ndryshe gjithë jetën Nisa nuk do të ketë të zhvilluar shqisën e shikimit. Ata si çdo prind mundohen të gjejnë rrugdalje, e nxjerrin në shitje edhe shtëpinë e cila është shumë e vjetër dhe ndodhet shumë lart në fshatin Rahovic. Thon nuk e shesim shtrenjt, 1000 euro, ndërsa vet planifikojnë të jetojnë në një shtëpi të improvisuar, vetëm djalit t'i kthehet shikimi. Kur atë ditën pruna fëmi, dhënë si cilë dhe të shpijem, thash dhe shes. Shpër qati, thash me shatar, thash diru i fëmi, qashtë. Thonë vdekjen e dim se e kemi afër çdo sekond, por se djali do të na lind kështu, asnjëherë nuk e kemi menduar. Sa herë shikojnë djalin bushe në vaj, thonë për 4 muaj kemi humbur edhe mendjen. Thash kdojnë s'ku më pas me dek njërë që këtë thash, këtë i pa të harrosë, nese, barfrini, këtë i kalonë zote, ma, që ke ishë shumë e rama, kësë në dritën e sëmë, nuk e ishë flojë. Mu ka ndërprej shpresat kërejt. E me më pohur ku shkoj, pak dhe më shkoj me hendja të fmi, me njëherë di shka ketë me punë, i fshas nuk këmë vëmet punoj as kërshish. Ramazani është një periudhë veçantë kohore, gjatë së cilës muslimanët anemban botës i largohen rutinës së përditshme dhe përqendrohen më shumë te solidariteti, bamirësia, agjërimi dhe namazi. Ata të cilët pasurinë e vetë shpërndajnë natën e ditën, fshehurazi ose haptazi, ata shpërblimin e vetë e kanë te Zoti i tyre dhe për ta nuk ka as frikë, as pikëllim. Ka që ka dhe një dashamir që e di e vlati që ka është. E të bujmë gajrat me mdimuë, bërë që është putu e një njësej fëmis, bërë të ashohë vitin e dhe dore të luje me shok të vetë. Nësoni kam shpres që më haka pak të mëni mënë, vëtë sa të njënin më isha, kësikur kam thënë doktor, njënin kam thënë më ishmi tjetë për shpëtëmi, se njënin i hiqë, s'ka pështëmi. Ndihmesa juaj do t'i akcente dritën e syrit këti voglushi, i cili ka dëshirë të flak të shikoj botën si gjithë të tjerë.